Shikues të nderuar, hulumtuesit e misionit Betimi për Drejtësi, gjatë javës së kaluar prej 15 deri më 19 tetor, kanë monitoruar 30 seanca të korrupsionit. Prej këtyre seancave të caktuara në të gjitha gjykatat themelore të Republikës së Kosovës, 22 janë mbajtur, ndërsa 8 të tjera janë shtyrë për arsye të ndryshme. Ta 10 është numri të akuzuarve në këto raste të korrupsionit. 37 prej tyre i takojnë profilit të olët, 29 persona i takojnë profilit të mesëm dhe 4 persona i takojnë profilit të lartë.